Gaforia, ju pëlqen një romance mirë gafore dhe në vitin 2022 do të përqendroni në këtë punët e dashurisë. Retrograti i Venusit në janar do t'ju bëjë të rishikoni qasjen tuaj ndarit partneritetit, kështu që mos u shmangni. Në kohën kur të vinë nëntori bëhuni gati për të çliruar të gjitha frikrat dhe pasigurinë të rënjosura thellë.